apomëndët të organizoni takime me elektorat që më parë ka qenë i LDK-s? Po, është numër enorm i votuzve të cilët tradicionalisht kanë qenë në Lidhën Demokratike të Kosovës, por jo vetëm, ka dhe shumë qytetarë nga takime dhe të ata tregojnë që kanë qenë edhe simpatizant subjekteve tjera politike. Mendoj që skena politike në këtë proces zgjedhor do të thotë është ndarë në dy tabore. Në njërin tabor është pjesa e partive që njihen opinion si partitë e panit, e që fatkeqësisht në vitin e fundit i është bashkuar edhe Lidha Demokratike e Kosovës. Edhe në anën tjetër kemi lëvizjen vetëvendosje dhe subjektin politik ose nismën qytetare që drejtohet nga zonja Vjosa Osmani dhe që në mbi bazën e partneritetit synon që të ndryshon, të rilegjitimohet në aspektin e votës qytetare edhe të krijojmë institucione që do të jenë kredibile, tafta për të përballë me sfidat në cilët janë reale në Kosovë, që ka të bëjnë prej aspektit të menaxhimit të pandemisë, rënit e ligjit, zhvillimit ekonomik e deri tek politika jashtë me cila polengon shumë edhe që Kosovën e ka vendosë në një situatë shumë palakmushme të izolimit, të getës edhe të mungesës së perspektives evropiane, kryesisht për shkak të keq menaxhimit, ndërlidhjes së politikës me krimit dhe besoj që gjithë ky keq menaxhim dhe kjo histori jo e mirë e institucioneve karshi rezultateve, ka me pas një epilog edhe epilogu përfundimtar do të jetë në dorë në qytetarëm e 14 shkurtë.